E, po le të themi që jemi rehatuar tamam si në shtëpi. E rehatu ti se, s'po i do të, s'me barku po. E po donim, nuk e di, kishim si fiksim që të futeshim në tripat të cuditshëm për sa kohë që të kemi ty në studion tonë. Për sa kohë që më keni muar, mire keni. Tani, loja e famshme telefonit besoj se ke parasysh. Unë do lexoj situatën konkrete, pitjen. Do bjerë telefoni dhe do improvizosh situatën që kam lexuar. U bo. Kush e filloi parë, ti apo unë? Unë. Ti? Unë jam i ftuari, e ftuara. Jepi. Atëre, gati? Roza. Dy pika. Një sheik të kishte vënë syrin kur ishe në Dubai, por nuk kishte mundur të të takonte se dukeshe me nerva. Të ka gjetur numrin dhe po të telefonon. Watch for coincidence. Alo. Aleikum selam. Ha? Po isha. Po atje te Five Palmi, po. Po, po, me atë shoqen. Faleminderit. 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 Ah, jo, jo. Jo, faleminderit. Jo, faleminderit. Po nuk mundem se ka shumë vapa ndej, nuk e përballoj dot atë vapën, nuk e s'jam goc për atë vap. Faleminderit. Po shikoj se edhe ushqimet i kanë shumë të ndyrshme, nuk mundem të jetoj me ty me gjithë respektin. Është pamundur me ato ushqime, mua më ka dhimbë të barku 3 ditë. Se duhet dot më. Po, ha? Jo, faleminderit, nuk mundem. Edhe ato devet vinin pak erë, kështu që pastaj nuk kishit bide. Si mund të jetoj me dikush që s'ka bide në banjo? kalof shmir, faleminderit. Nuk e di të më thonë. Deluj nga poshtë të keqen ta, deluj nga... Dhe di si të vjen apo jo s'për klaq. Janë këto vëcët e vogla 5500 euroshe. I ka, i shë i këmua beti, pa, së këmë. Ke umë shancin e jetës. Në, kaloj me qik në pytjen nga ana ime. Po të merë një menager në telefon për një pun me shumë lek në një klab, dhe e ka marrë bisedën me shumë qetësi sepse fletë shumë ma vash, po ndërkohë ty t'ka zënë barku dhe duhet pa tjetër të shkosh në tualet. Alo. Po? A më falë se të ngatrova me numrin e një mikut, pra ndaj e njësa këshu. Po, si jeni, si kaloni? Mirë, faleminderit shumë. Sa filmash. Mirë. Mirë. Jo, jo, mirë, jo, mirë. Po? Po. E ma, po. Po, kur bëhet fjallë? Po, pak më shpejtë. Dinë temë. Jo. Nuk nëzitoj, po. Po, folë mërë kur, po temë. Mimi. Viva. Jo, ti në regull je, e vjeva unë. Ade, Lali, qao, kur dush. O, zot, se në fakt, në fakt, si kur pa më treqi qik. Në fakt. Ky pozicioni këtu, ja se të qojemi. Jo, rim dhe pak, se ta shqipo u qova. E dashu Roza. Pa. Më ka marrë shumë malli për ty. Gjithashtu. E mban mend kur ishim të vegjel dhe luanim tek treni. Ti nxirje bythën, unë nxirja kokën dhe njerëzit kujtonim se ishim binjak. Me siguri se mban mend se ke qenë vogël, ke qenë ndaja. Atëre. Ecim. Rita ka bërë gati një listë me kandidat për martesë dhe pret një përgjigje nga ty. Pse u ke thënë jo? Kardiolog, biznesmen produktesh bio, barist, sportist mundje, keqis, du më thonë, edhe deputet. Ta janë opcionet? Po. Du më thonë. Ua? Ma, po, ma fëni. Ja them dhe je pra. Kardiolog. Këto janë opcionet e... Po, pra ta shi të kapo listën. Po. Thot, kek.
kardiolog, Ena. 2, biznesmen, produktesh bio. Okej. 3, barist. 4, sportist mundje. 5, deputet, e filakja. Oh, edhe unë i kam refuzu të gjithë. Po, dhe pse? Pse? Kape me dytën, kape me dytën. Me dytën ta kap? Ho, mamë, se s'më lere ata shof këtë telenovelën time që kanë fiksim, o grua, që mu bërë e kështu duhet gjebur ty e parë se gjebur për vete. Po nuk du me dutri vetë, mi jam i qente mi, mbjell në i lule, rispeca ta, ha. Se marrë vesh i herë. Mire kë. Ja me Vikin, po shofim telenovelën tanë, e kishim me merak, edhe kjo i kalon punë të veta. Shoku im DJ, pa. Quni Mozës. Quni Mozës. Fala Mozës. Fala pas. Fala. Ha, mam. Jo, nuk më pëlqejmë pra ndaj, nuk desha. Kush? Kardiologu? A i është kokra mashtrusi të mamus, a i s'ishte fare kardiologe, ta te ka stile me mramu në sy. Ishte. Se ka thonë, jo se do me i rasu kësaj Rozës, i bidot në sy duke i numru lekët, i bim sy duke pa që jemi quna me shko. Jo, nuk ishte su interesova të spitali, nuk ishte fare, atë s'figuron të s'jemër. Tjetër, për kë, kush ka pyt për mu? Që ishte tjetëri që kish pyt zë? A i më biznesmeni që pa ta thonë dhëmë, për gato produktet bio. Biznesmeni? O mamë, pa i më shumë më shjerë se sa këtu në Shqipëri, o mamë, që do bëjmë, do rido a i specat e atit, a i specat e mi! Tjetër! Baristi? A, jo, jo, mamë, shiko, baristi bën jetë në natës, nuk mërë mu me quna që bën jetë në natës, sepse unë që e më në më gjithë herë, bëj vrapin ti, më në ara 2 metë i gjysë, këputem për gjumë, që do rido unë me njërin që vjenë në rëpes më gjithësit në shpi, dhe vjenë era alkohol. Si kusi ke qef njerëzi që pinë alkohol, apo jo? Tjetër, mam, kush ka pyt për mu? A imi sportisti, mundësi. O ma, parë zoti, po me vërteke, seriozisht e ke. Po, ja kam i doberman, duhet edhe i doberman tjetër. Ta drejtë. Kaloje, nuk e du më, po pyti për Rozën, thua jo shezën. A tu pa telenovela të shezën. Kush ka pyt tjetër? Deputeti. O ma, po deputeti ishte i martuar, mi mam. Ishte i martuar, o mam, po t'je dita një që s'mere mi neve me njërës t'martuar. Po nëse kur t'je me martuar unë e t'i futet na i gocër e mi dismeje dhe burri tim. Qa t'bëj unë? Karma, mami, is a b***h, only if we are. So, nuk kem që bëj, mami, tani. Qiko, po që se t'pyt njeri për mu, ke për t'i thonë që gjithve që Roza Latit ka gjendë shumë të zënë, jo do nëzëj qenë, jo do ha, jo do bëj emisionin, jo do bëj vrapin, jo do bëj lispejcat, jo do ikin event, jo do lython, jo do lyflokët, jo do dali ta kojsho, jo bëj qekindet në Instagram, ku e ka Roza apsirën, thuj ti për burin këtu, shletoj që ka gjendën të lutem. Iko mamë së në maroj telenovela, hajtë. Agenda e zënë, po në fundi të pa telenovelën ishim. Sa zilit kom. Qaja këta këshumë, qaja këta kandidat këshumë? Ua. Okej. Radha ime. DJ Vicky. Tu rrit djali, po të bje telefoni, do të marrë të thotë se është bërë gej. Dhe ka në plan të iki me të dashuri në Romë. Êshtë djali, ape. Unë se kapë të telefon. Ape më së është djali. Unë se kapë të telefon. Ape më së është djali. E pas që këtë përvalitën, do ikëte. Pyte, ku do ikë është tuj? Amo, babë. Si e. Po. Po, që ne këshu më të keqen, papi? Ashtu, a? Gjeje Shelton Gjohën, mi më papë? E kam dëgjuar dhe unë këtë si shpreje. Mirë, papë, mirë. Hajde në shpi, hajde. Ti ka të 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 të. Shurmish, kjo ishte loja telefonit! Në shqetsoj kjo fundit. Kalojmë të kloja tjetër,
këtu në Why Not. Faleminderit shumë DJ Vicky, improvizove shumë bukur situatën. Ja, çaj. Ua çaj çaj bëj gati studio, se bëhemi gati për lojën tjetër. Çaj e ti, çaj e.